duke organizon tërheqje dhe armiku në këtë moment vjen edhe merr territorin që ti lë, prapë është iniciative jotja strategjike operacionale ose taktike ose strategjike për ta lëshuar atë territor për arsye të ndryshme që ti mund mos ta mbash për arsye të tjera, për të gënjur armikun, për ta futur në kurth, për shumë gjëra të tjera. Pra, por iniciativa të mbetet ty dhe ka dy mënyra për të ndaluar iniciativën strategjike. E para është me anë të forcës, pra që ti ta ndalosh me anë të forcës, ti bësh ballë me forcat e tua të ndalosh, ose dyta ta ndalosh me një anë pushimi. Pra këto janë mënyrat se ti ndalon iniciativën strategjike. Duke qenë se me anë të forcës e kanë të pamundur ta ndalojnë, atëherë po mundohen me të gjitha format dhe mënyrat që të shkojmë drejt një armë pushimi. Pra që ta bindin Rusinë që të pranojë një armë pushimi, në këtë moment e ndalin iniciativën strategjike ruse. E qartë, pra, ky është qëllimi i gjitha kësaj. Ndërkohë Dritan, me që po flasim për iniciativën strategjike e cila lidhet me fuqinë e Rusisë në terren, kemi gjithashtu disa zhvillime tjera. Ajo që më bëri përshtypje është vendosja e raketave Oreshnik në gatishmëri lufte në Bielorusi, çka le të themi vjen pas deklaratave të shumta që na vinë, që ne kemi diskutuar dhe bashkë nga general europian, nga komandanti i forcave ajrore britanike, nga le të themi klima e luftës që sa vjen edhe po përforcohet në vendet europiane. Si ta lexojmë këtë lëvizje? Dhe çfarë do të thotë le të themi vendosja e raketave Oreshnik në Bielorusi? Janë raketa balistike me rrezet mesme veprimi. Aktualisht i përkasin forcave strategjike, pra është vendosje dhe vendimarrje strategjike vendosja këtyre raketave, për arsye se godasin. Është vendimarrje strategjike. Për arsye se godasin objekte strategjik. Nuk përdoret për objektiv taktik ose për objektiva operacionale, përdoret për treguar. Unë e kuptoj shumë mirë, po tani vendimarrje strategjike do të thotë që këto raketa vendosen për të goditur. Shiko, këto lloj raketash përdoren për të goditur objektiva të rëndësishëm, pra objektiva të rëndësishëm strategjik, cilët hynë vendkomandat qendrore, bazat kryesore të logjistikës, pra bazat të mëdha logjistike, ura të rëndësishme, për shembull godasësh, fabrika të rëndësishme që prodhojnë industri ushtarake, pra këto janë nivelin strategjik. Prandaj vendosja e tyre është vendmarrje strategjike. Ajo që nuk është diçka e re, pra është një vendmarrje e bërë para 2 viteve, pra në vitin 2023 rusët kanë marrë një vendim dhe deklaruar atë publikisht që do të vendosin raketa Oreshnik në Po, e kemi diskutuar edhe këtu. Por to do të vendosin deri në momentin që Rusia të bënte gati vendet Bielorusia të bënte gati vendet ku do të mbaheshin këto raketa. Dhe aktualisht këto raketa në Bielorusi janë vendosur dhe mbeten në për shtratë të lëshimit, pra nuk janë në për silo, pra shtratet e lëshimit të lëvizshme janë shtratet e lëshimit të cilat mbahen në për automjete, pra janë automjete me shtratë të lëshimit. Dhe ato janë të lëvizshme, pra ti mund të bësh derisa Ukraina krijoi disa pika, domethënë që ti nuk e di saktësisht se ku ndodhet kjo raketë që të bësh një nga ato që quhet preemptive strike, pra një goditje parandaluese që mund ta bëjë Ukraina. Pra, nuk mund ta bësh në për këto veprime. Në aspektin politik nuk ka ndonjë ndryshim të madh se kjo raketë ndodhet në Bielorusi apo kjo raketë ndodhet në Rusi. Për arsye se në të dy rastet raketat do të përdoret vetëm nga ushtria ruse, pra vetëm nga shtabi i përgjithshëm i ushtrisë ruse dhe lëshohet vetëm me urdhër të presidentit të Rusisë. Pavarësisht se është vendosur në Bielorusi, nuk e ka butonin e lëshimit kësaj rakete Lukashenko. Është e rusëve. Po, është e rusëve. Dhe frika, Dritan, se frika është që një Oreshnik nga Bielorusia është 1 minutë e 50 sekonda nga Kievi. Pavarësisht kësaj që thuhet, kjo përbëhet për ta përdorur për nivele friksimit të popullatës në evropiane, për arsye se nuk ka rëndësi se nga lëshohet kjo raketë. Pra në rast se këtë raketë e lëshon nga Bielorusia në drejtim të azëm të një objektivi në Letoni. Po, ja se kam hartën 1 minutë e 40 sekonda. Regjia ju dërgova një hartë, lutem. Do duhet 1 minutë e 40 sekonda nga Bielorusia. 1 minutë e 40 sekonda që kjo raketë të mri në Letoni. Në Letoni. Nga Bielorusia. Në rast se do lëshohet nga Rusia, pra lëshohet nga Siberia, sa raketë do të duhet 3 minutë e 20 sekonda. Pra, do thoni ju që okay, në disa aspekte por për llojin e kësaj rakete nuk ka vlerë koha për raketat kruzës, për raketat të tjera, për të cilat ti ke kapacitetet të mbrohesh nga to. Pra, kur ti ke kapacitetet të mbrojtjes trënde kundërajrore, atëherë ka vlerë koha, sepse
kapacitetet e mbrojtjes së vendit kombëtar, pra në rast se do të lëshoj një raketë ta zëm nga Tirana në drejtim të Durrësit, pra ose ta zëm nga Tirana në drejtim të Beogradit, do lëshojmë një raketë nga Tirana në drejtim të Beogradit ose nga Tirana në drejtim të Athinës, më së miri. Dhe e lëshojmë një raketë në drejtim të Athinës. Athina ka mbrojtje kundërore dhe varet çfarë rakete ke. Në rast se të ke një raketë Cruise, çfarë do rakete ata kanë mbrojtje sistem të mbrojtjes kundërore. Dhe në rast se unë lëshoj nga Tirana për të arritur deri në Athinë, kësaj rakete do t'i duhet 6 minuta. Dhe mbrojtja kundërore e tyre për të angazhuar, për ta lëshuar këtë raketë, për të kapur trajektorin i duhet 2 minuta e gjysmë, 3 minuta. Pra e azhësoj këtë raketë. Po në rast se unë do ta lëshoj këtë raketë nga Gjirokastra në drejtim të Athinës, atëherë kjo do t'i duhet 1 minutë e gjysmë dhe në këtë moment ka të bëj kohë sepse kjo për të neutralizuar, për të kapur duhet 2 minutë e gjysmë, 3, unë kam rritur raketa në objektiv dhe nuk është problem. Kurse për raketat të tilla si janë oreshnikët, për të cilët aktualisht perëndimi nuk ka kapacitetet mbrojtjes kundërore, pra nuk ka asnjë mundësi që të mbrohet nga kjo lloj rakete, nga oreshniku. Nga oreshniku nuk ka vlerë koha. Pra është e pavlefshme aspekti kohor. Pra, të cilin a është 1 minutë, a është 10 minuta, a është 1 orë, a është 2 orë, nuk ka rëndësi. Nuk mbrohet dot. Nëse mbani mend kur përdor oreshniku për herë të parë, që u përdor në Ukrainë, Putini deklaroi që nesër ne mund godasim çdo lloj objektivi në Evropë dhe ti paralajmërojmë edhe gjysore përpara se cili do jetë objektivi. Pra, ata mund të thonë. Kur përdor oreshniku. Po, sepse nuk ka asnjë mbrojtje rreth kësaj raketë. Prandaj nuk merr vlerë koha. Pra, kohën mund ta përdorësh për nevoja të brendshme politike të tuat, por në aspektin ushtarak, koha në këtë rast nuk ka asnjë vlerë. Ndërkohë, Dritan, kjo është harta që i dërgova. Po nuk ka vlerë koha. Pra nga Minsko. Kijevi është e gjitha, domethënë, e gjithë Europa, Varshava. Po nuk ka vlerë. Nuk ka vlerë dhe në rast se e lëshon nga Moska, pra edhe në rast se e lëshon anën tjetër të ekranit, nga atje, këti 2 minutë që do t'i shosh edhe 2 minutë tjetër, 4 minuta, por duke mos pasur mbrojtje kundërajrore, pra duke mos pasur mjete të mbrojtur nga kjo zgjesuar këtë raketë, koha në këtë moment është e pavlefshme për ty. Dakor, po Dritan, e shikojmë këtë vendimarrje strategjike, le të themi, si një ndryshim tek le të themi operacioni apo lufta që Rusia ka nisur, pra apo shkojmë tek një vendim i Moskës për të goditur tashmë nivele apo në nivele strategjike Ukrainën, po mbas edhe Europën, ëh? Për të goditur Ukrainën në nivele strategjike nuk ka për të goditur në ato nivele strategjike, ka 3 vjet, pothuajse 4 vjet dhe nuk janë goditur këto nivele strategjike Ukraina për arsye se jemi në atë që juve thatë pak më parë në një operacion special, pra nuk jemi në gjendje lufte. Rusët nuk janë në luftë totale me Ukrainën, janë në një operacion special. Në momentin që do ishin në luftë totale me Ukrainën, atëherë jeni të bindur që të gjitha këto objektiva strategjike që përmendëm pak më parë do të ishin goditur dhe do të goditeshin. Por duke qenë se jemi në operacion special, atëherë fokusohet vetëm në aspektin ku zhvillohet operacioni, pjesa më e madhe operacionale, kurse goditjet e tjera janë goditje ndaj përqendrimit të forcave ushtarake ukrainase në afërsi dhe bazave logjistike që furnizojnë këtë pjesë të frontit. Pra kjo është, dhe nuk janë goditur vend komanda qendrore, shtabet përgjithshme, gjëra të tjera, pra Ministri Mbrojtje, Ministri Rendit, gjithë ato nuk janë goditur, pra funksionon normalisht aparati tjetër shtetëror. Atëherë për çfarë është oreshniku? Vendosja e kësaj oreshnikut në për Europën apo për Ukrainën? Nuk është as për Europën as për Ukrainën, nuk është vendosur as për të, po është vendosur për të treguar qartësisht që Bielorusia është aleate ushtarake dhe ekonomike e Rusisë dhe oreshniku është vendosur aty për të qenë në mbrojtje të Bielorusisë, pra në aspektin që në rast se nesër ukrainasit ose polakët ose letonezët do të mendojnë të sulmojnë Bielorusinë. Është vendosur atëherë kjo është vendosur në rast se Bielorusia cënohet nga Polonia, nga Letonia, nga Ukraina, pra territori bielorus për të cilin territori ka një plan thonë sepse këta pretendojnë polakët, letonezët edhe ukrainasët pretendojnë që të jenë në rast se është pas gjithë kësaj ideje qëndron Polonia. Polonia qëndron në atë që ka qenë dikur mbretëria polako letoneze, nëse mbanim dikur, në histori që njihet, dhe ajo përfshinte vendet e Balltikut, pra të drejtoheshin nga Polonia dhe përfshinte gjysmën e Ukrainës deri në Kiev, përfshinte vendet e Balltikut edhe një pjesë edhe gjysmën e Bielorusisë. Dhe polakët pretendojnë që ky është territori i tyre që është marrë. Territoret kështu kanë ndruar kohë, kanë ndruar kaje në këtë pjesë të globit me shekuj. Dhe aktualisht polakët sërish pretendojnë që është territor polak ai që ka Bielorusia dhe duke qenë se Polonia ka përqendruar forca në kufi me Bielorusinë. Ka forca polake në kufi me Bielorusinë. Ka pasur disa herë dhe probleme midis tyre kryesisht për shkak të emigracionit dhe për shkak të këtyre problemeve të tjera dhe është vendosur ajo raketa atje, pra disa raketa atje për të treguar që
Bielorusia është aleat ushtarak i Rusisë dhe në çfarë do lloj aspekti që juve do ta cënoni Bielorusinë, Rusia do t'i bashkangjitet Bielorusisë, pra do ta ndihmojë ushtarakisht për t'ju kundërpërgjigjur çdo lloj goditje që juve do t'i bëni. Pra është në këtë aspekt, nuk do të përdoren këto raketa nga Bielorusia për të goditur Ukrainën, vetëm në rast se Ukraina do ta kalojë kufirin bielorus. Pra në rast se forcat ukrainase e kalojnë kufirin bielorus, atëherë do të përdoret ajo raketë. Pra raketat e vendosur për mbrojtje të Bielorusisë, nuk kemi të bëjmë me një ndryshim, nuk kemi të bëjmë me ndryshim të objektivave ushtarak ose me ndryshim të veprimtarisë ose të planit ushtarak rus në këtë aspekt. Ndërkohë, Dritan, njoftohet gjithashtu edhe që raketat balistike YAR, po them unë, Jars janë vendosur dhe janë në gjendje gatishmërie, këto janë brenda territorit rus. E para çfarë janë këto raketa balistike? Janë raketa balistike ndërkombëtare termonukleare. Si termonukleare? Raketat balistike nukleare, kemi të bëjmë me raketë balistike ndërkontinentale. Pra do të thotë që kjo raketë ka distancën rrezën e saj mbi 10.000 kilometra. Dhe përdoret vetëm për godim nga një kontinent në një kontinent tjetër. Janë raketa bërthamore. 10.000 kilometra? Po, 10.000 kilometra është. Fillon nga 2.000 deri në 10.500, 11.000 kilometra është rrezja e tyre. Ndoshta ka disa ndoshta. Interkontinentale Dritan janë hipersonike, kalojnë ndërkontinentale, jo, janë ndërkontinentale, nuk janë raketa nuk kalojnë atmosferën, nuk kanë raketa hipersonike, kalojnë atmosferën, se janë raketa ndërkontinentale, pra dalin në atmosferë, ngrihen lart dhe hyjnë në kontinentin tjetër duke kaluar mbi atmosferë. 10.000 kilometra. Po, 10.000 kilometra është rrezja. E qartë. Që ajo shkon. Është MIRV, pra Multi-Independent Re-Entry Vehicle, që do të thotë mjet hyrës i pavarur, pra do me thënë që në momentin që koka e kësaj rakete shkëputet, pra kjo raketa fluturon e gjitha. Po. Ngrihet raketa e gjitha. Kjo nuk është raketë balistike, sepse raketat balistike ndërkontinentale kanë hedhje të drejtë, pra është drejt 90 gradë. Ikin drejt. Pra në moment që lëshojnë drejt janë raketa balistike. Lëshohet, pra del nga atmosfera, merr një trajektore dhe vjen që të hyjë në këtë aspekt. Kur në momentin që do hyjë para se të hyjë në atmosferë, atë bën koka shkëputet nga trupi. Dhe koka hyn, në momentin që koka hyn në atmosferë, kjo kokë quhet Multi-Independent Re-Entry Vehicle. Pra mjet hyrës i pavarur multiple. Që shkon në destinacion. Problemi në momentin që hyn në atmosferë, atëherë kjo kokë është kokë MIRV, domethënë kokë e manovrueshme, pra lëviz në mënyrë të nuk ka trajektore fikse. Trajektoria fikse e raketës është për sa kohë raketa është matan hapësirës. Pra është në hapësirë. Në momentin që hyn në hapësirën e tokës, është e manovrueshme. Kjo është e manovrueshme dhe nuk ke çaj bën kësaj rakete. Por dhe është termonukleare. Raketat termonukleare janë raketa që përkasin gjeneratës së dytë të raketave bërthamore. Kryesisht janë ato që quhen H-bomb, pra me nitrogjen, që funksionojnë me hidrogjen, se thash me nitrogjen, me hidrogjen. Edhe kjo është e tillë dhe mund ta zëvendësosh kokën e saj, pra mund ta përdorësh me mbushje bërthamore që shkon nga 100 deri 250 kiloton, por mund ta përdorësh edhe diku të rreth 2500 deri 3000 kilogram eksploziv të çfarë lloj niveli. Çfarë lloj niveli, e qartë. Po janë raketa ndërkontinentale. Pra kjo raketë ndërkontinentale janë. Ndryshon nga Minuteman 3 për shembull. E njëjta është, edhe ato janë raketa ndërkontinentale. Edhe ato janë. Edhe ato janë raketa ndërkontinentale. Edhe ato janë raketa ndërkontinentale. Po ç'ne që janë bërë në gatishmëri Po i kanë pasur, në gatishmëri kanë pasur dikur, pra janë raketa të prodhuara nga viti 2004 edhe këtej, kanë hyrë në programin e mbrojtjes bërthamore të Rusisë, kanë hyrë në anën si operacional totalisht në vitin 2017. Në vitin 2007, po më shumë pastaj në vitin 2017 dhe në vitin 2019 janë bërë operacionale dhe her pas here mbrojtja kundërore pra vendosin që t'i bëjnë jo aktive. Përpara në vitin 2019 këto u bën jo aktive. Po, sepse nuk ishte ky problem që ka sot, pra kjo përplasje midis Perëndimit dhe Rusisë, ndërsa tashmë kanë vendosur që të ribëjnë sërish aktive dhe kanë bërë aktive këto raketa që ndodhen me bazën e tyre në Siberi. Dhe duke qenë se kanë me bazë në Siberi, kjo tregon thellësinë strategjike të Rusisë, pra që janë të paprekshme, pra të nuk mund t'i godasësh, nuk mund t'i azhësosh vendlëshimin e këtyre raketave, se janë shumë larg çdo lloj rakete tjetër që Perëndimi
posedon me përshtim të raketave ndërkontinentale balistike që posedon Shtetet Bashkuara të Amerikës, por që nuk i kanë lënë mend që të hyjnë në një luftë bërthamore me Rusinë. Vetëm minut. Pra këto janë të vendosura thellë në thellë brenda territorit rus, por nuk ka një arsye dritan se edhe ky vendimi për t'i bërë aktive, për t'i vendosur nga dishmëri. Edhe ky është një vendim politik në aspektin e asaj që vikosisht Oreshniku në Bielorusi. Jo, Oreshniku në Bielorusi ka qenë pjesë, shikoj, Oreshniku në Bielorusi, jarsët janë vendimmarrje për qëllime politike, pra për të thënë diçka perëndimit që shiko në këtë retorikën e madhe që perëndimi ka marrë për i armatosin, në këtë retorikën e madhe që thotë neve do të hyjmë me forca në Ukrainë, do të bëjmë luftë me Rusinë, ta mundim Rusinë e këto të tjera. Rusia ka marrë këtë vendim për aktivizimin në anën operacionale të këtyre për të bërë operative këto raketa, duke treguar këtij perëndimi, pra kur them perëndimin në këtë moment po flasim vetëm për Evropën, që shikoni, neve kemi kapacitetet të tilla që me 1-2 raketa të tilla ne këtë shoqërinë evropiane ne mund ta fshim pra nga faqja e dheut. Dhe juve nuk keni këto kapacitete që të mbrojeni nga këto, sepse do të keni që parasysh aktualisht vetëm në gjithë perëndimin vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kapacitete të mbrojtjes kundërajrore balistike. Të këtij niveli. Pra ka marrë aktualisht edhe Gjermania një nivel, por ama kemi shpjeguar në një emision që sasia që Gjermania ka marrë nuk e mbulon Euro 3. Euro 3 ka lidhje me këto. Ka lidhje me këto. Për sa i përket sasisë të këtyre, le të themi, raketave, Rusia... Do të kemi një gjë, Rusia ka sasi raketash në një masë të madhe, për arsye se këto raketa për të parë janë prodhuar në vitin 1958. Dhe tashmë, prej vitin 1958 e mbrapa kanë mësuar modifikime të ndryshme. Ky modifikim i këtij jarsit, kjo që është aktualisht është vendosur, quhet RS-24. Pra, quhet RS-24. Këto edhe Oreshniku është bazuar mbi bazën e kësaj RS-24-s. Vetëm se është ndryshuar koka, pra është e njëjta si raketë, koka është ndryshuar, ajo ka 36 koka tjera të vogla, kjo ka vetëm një kokë, pra baza e lëshimit, baza e mbajtjes së raketës funksionale, pra komplet trupi i raketës është jarsi RS-24. Realisht, pra këto kanë mësuar dhe Rusia ka bazë industriale, logjistike të mbetura nga Bashkimi Sovjetik. Pra nuk e ka cënuar asnjëherë bazën e saj logjistike dhe ushtarake, edhe pse ka pasur probleme. Dhe kjo me rusët është interesant. Kjo ka ndodhur me rusët në të gjithë historinë e tyre. Pra rusët kanë pasur pushtime të ndryshme, janë sulmuar, janë ndjegur, janë vrarë, por asnjëherë kanë pasur edhe probleme tyre të brendshme, me programa, me çfarëdo që kanë pasur. Asnjëherë ata nuk e kanë cënuar bazën industriale dhe logjistike ushtarake të vendit tyre. E kanë mbajtur të paprekur. Nuk kanë bërë atë që bëm neve dhe që bëri Evropa pas vitit 1990, që të gjithë bazën industriale, ushtarake dhe logjistike ushtarake e shkatërruan dhe bëm zero, se tham nuk na duhet më. Si ne si Evropa, bëm të njëjtën gjë. Dhe sot jemi me duar në xhepa. Europa dritan nuk ka kapacitete, nuk ka kapacitete të mbrohet nga kjo. Pra, kjo bërja e këtyre raketave operacionale është një mesazh politik për Evropën në këtë retorikën e luftës që Evropa ka marrë së fundmi ndaj Rusisë. Po me çfarë i lëshon, le të themi, kokat bërthamore nesër në një skenar bërthamor, le të themi, me çfarë raketash? Ja këto raketa. Jo Rusia, flas Europa. Europa ka raketat që ka Europa nuk i ka ndërkontinentale. Vetëm 2 vende në Evropë kanë armë bërthamore, është Anglia dhe Franca. Të dyja këto raketa duhet të lëshohen ose nga raketat që ka Anglia lëshohen vetëm nga nëndecja dhe nuk lëshohen as nga toka as nga ajri. Ato që ka Anglia? Po, vetëm nga nëndecja, kurse ato që ka Franca lëshohen nga nëndecja dhe nga ajri. Problemi i kësaj është që edhe ato që lëshohen nga nëndecja nuk janë ndërkontinentale, pra duhet të afrohen shumë afër, sepse kanë një rrezë diku të rreth 400-500 km, e ka rrezën ajo. Po janë raketa të ndërmjetme, raketat ndërmjetme 500 km do të afrohen afër territorit rus për të lëshuar, ndërsa raketat ajrore që ka raketat që lëshon nga ajri bërthamore, ajo i ka vetëm 160 km distancën. Pra duhet ndërkohë që Rusia nga Siberia ka ndërkontinentale, nga Siberia lëshon raketat tilla. Nuk ka nevojë të afrohet të vijë afër. Dritan, përveç Oreshnikut dhe raketave balistike Jars, shikojmë edhe një, le të themi, një sistem të ri rus S-500. Kishim dëgjuar S-300, kishim dëgjuar S-400,